Përshëndetje dhe mirë se vini në një tjetër video në kanalin tim. E di që po bëj një kohë shumë të gjatë që nuk po postoj video, shumë të gjatë. Domethënë unë isha mësuar të postoj 2-3 video në javë dhe se si po më duket tani. Siç e kam thënë, kemi qenë të gjithë dhe akoma jemi, zëri im është ka ikur me pushime. Jemi akoma shumë sëmur. Kaluam një grip të tmerrshëm, mund të them, shumë të tmerrshëm. Po tani jemi më mirë, kështu që faleminderit Zot, jemi më mirë. Tani unë sapo kam dal nga puna. Është ora 5:10. Mbas ditë puna është dola nga puna dhe më pjet një çaj. I ftohtë. Është një çaj bubble tea quhet. Është nuk është fare i shëndetshëm, por kur them fare, absolutisht fare, por ma tha truri që ta pi dhe dua ta pi. Nuk jam shtatzan. Për të gjithë ju që do thoni i shtatzan. Thjesht ma tha truri që dua ta pi dhe kaq. Është vap. Dje këtu ishte ftoht njerëz, kjo kana e shpifi, nuk dim si të vishemi, nuk dim në çfarë stine po jetojmë. Nuk e di më çfarë bote jetojmë. Dje ishte binte shi, ishte 15 gradë. Sot është 20 e pak, 20 e ca. Dhe nesë njërës do e 37. Edhe si të mos të murësh në këtë kohë, mund të më thoni ju mua. Në mëngjes është dimër këtu, në drekë është verë, në darkë bëhet vjeshtë. Do të thënë, tre stinë në një ditë. Me sa shumë trafik që ka njërës, unë e lash fare çaj nuk do e marë. Pavarësisht se më pijet shumë. Që pavarësisht se më tha truri që do ata pi. Po ka shumë trafik në ata anën, ande nuk mund të rritë të pres. Shumë trafik. Këshu... Hamo të të kalash. Shpresoj që ju të gjithë të keni qenë mirë. Që të keni kaluar ditë të bukura, blini një koment dhe më thoni, sepse këte nga unë ishte, si që thash, skandal. Unë tani do ikim në shtëpi, dhe kur të shkoj në shtëpi, dua të flas pak për disa produkte që kam bler për flokët, të tregojnë nëse ja vlejnë apo jo, pra do ja për review të mija, sepse se që kam thënë, flokët e mija në basë lyërjes tek sezeri në Shqipëri janë super shkatëruar. Janë bërë, do me thënë, se ato flokët e kukullave, që këputen, që nuk kryen, që nuk... O, zoti, ma skandal. Kështu, dhe ju flasë për produktet që kam lërë, sa po të shkoj në shtëpi, sepse nuk e kam larkë shtëpi nga puna, të mos ketë trafik, ndoshta e kam 5 minuta. Po... ka shumë trafik kjo orë, sepse dalin njerëzit tani nga puna. Edhe ka shumë trafik. Okej, njerëz, shemi në shtëpi tani. Kamera e mamit, se nuk e thën fare haj këto, di thuaj haj? Haj. Thuaj isha sëmurë? Thuaj, isha sëmurë, thuaj. Se thua dojtë? Haj. Mamë. Shiko sa djallë të bukur kam, unë shikoni sa djallë të bukur kam. Hajde këtu djalli bukur. Jo, jo, nëse dojmë në dyqan, pas taj do dali. Hajde. Okej, jam në shtëpi tani, sa po erdhëm. Do ju tregoj shpejt e shpejt se çfarë kam bler dhe do shikoj me vrap, tipë për të lash, sepse kam për të bërë lavatriçe. Kam dy lavatriçe, dy ose tre, nuk e di. Do të regoj si vëdhim qëfar bleva për vete. Kam bler si fillim, nuk kam bler shumë gjëra për vete. Kam bler këto sandale, që kojnë e përsa të bukra që. Dhe takën shtu 4 ore, që kojnë. Nuk e di sa duken. Dhe se qëfar kuptoni. Oke, janë kështu, më pëlqenë shumë dhe provo varinin shumë bukur. Janë me këto lidhse që lidhen kështu. Dhe në fakt
Këto kanë këtë për para këshu 4 ore, si që me pëlqen mua, sepse unë kam më shumë të gjerë, dhe kure kanë këshu me maj, më dalin shumë kejtë gjisht, atë skandale. Këj kështë e 4 ore, më rinin super buku. Më falin se unë ndërprem pak, sepse Krisi nuk më le rahat. Ok, si ato fix janë dhe këto, janë këtë njërë Leila. Janë, do me të një identike, vetëm se janë gjysht tjetër, ja. Më përqenë shumë, dhe ishin e disa të reaqme që ishin e kem, shumë të reaqme. Edhe këto i kam blerë, se le kishin këto. Ishin $30 se cila. Nuk janë do një firmë e njohur, Bumble e zonë, nuk e di qarë firme është. Po që rëndë si ka kjo, rëndë si ka komoditeti njërës, se si ndiheni, ose qëfar firme është, si vendoni ju. Për Krisin, tani po ndrojët koha, dupe thërë stilët, edhe në roba me të shkurtra nuk kisha absolutisht asë një gjë për Krisin. Asë një gjë, dhe shkova i bleva së rafën e parë në fakt, po i bleva sot tjera, së rafën e parë nuk bleva këshu me nge, po më zitoja. Okej, kam blerë to, kutave këte. Janë këto, kostumkat. Është kjo bluza që kajnë këto tutat gri, ndërsa kjo tjetra ka këto tutat e tjera, e ishin këshu dy komplet, dhe këto kanë kushtuar $20, nga mbler në Marshalls, $20 të dyja, oke, që t'jemi t'jetë të përdeta shisë dhe do shkotive të lahën. Oke, këta ka marrë për në shpi, është me Mickey Mouse, të gjitha janë pa mbukë, se unë i përdor vetë pa mbukë për Kristin Robat. Është kjo me Mickey Mouse, dhe ka dhe këto tutat e kuqe këshu, që ledzojnë Mickey këtu. Se kësha me të pak për sëmë. Dhe këto kanë kushtua $7, gjështë të nëthënant. Për Kristin kanë blerë më shumë. Dhe kjo është Champion, me të shkullë dhe kjo. Dhe këto për në shpi, se Kristin ndrojë 70 milion herë në ditë. Janë këto, kjo është me këte, kjo është me këte, po. Fiksi këto bizhamet, unë i kam pasur të gjata Krisit, që ja vishja në dimër. Edhe është kjo, me këto tutat e kuqe. Shikojni? Ja, unë ja përdoj për gjumë këto. Po, dhe ose për të ndonë shpi nuk e ditë shikoj. Është dhe kjo, prap, me këto. Krisi po shtje tërë me të ndemë, ata. Po, fiksi këto, dhe këto të dyja kompletet bashkë kanë kushtuar $12. Po ishin bashkë këto. Tjetër. Kam lërë shumë në këto. Shumë. Se shumë, po, aji ndrojnë 100 tërës të bëja të pisë. Oke, ishte kjo. Me këtë tutat, që kjo ka kushtuar $15. Po nëzitoj sepse duhet të shkojtë e vëllavatë i qenë. Sepse nuk kam asë një rogë. Ashtë Kristi që bërtet mami. Kam arë të bluzë Nike. Shenzes. Kjoz. Se le kishte? 18. Desha dhe një palë tuta po si gjeta. Kjo nuk është e zezë, është i blu e erët. E blu e erët duke është. Se di se duke të zezë. Tjetër. Se po më ngellë kjo qesja këtu ndorë dhe po vëzhurën po. Tave pa këtu. Është këj kostumi tjetër, është këj me këto tutat, dhe këto ka marrë për gjumët. Këto kanë kushtuar $7 dhe këto, në Marshall. Është prapë e Mikin, $8 ka kushtuar këj kostumi, është prapë e Mikin, dhe ka këto tutkat e kuqe me Mikin. Edhe... Po jetë për dhe se do shkoj t'i laja, se më soni pëse po i flakë për dhe. Edhe janë këto tutkat, me këti kanatjeren, që këto ka kushtuar $11. Uff, këto janë, tani do shkoj vrap, të vë lavatriqen, edhe pasa do vitu flasë për produktet e flogve që ju thash. Po, do shkoj të vë lavatriqen njërë, dhe erda, këtu rini ju. Pra, si që thash, më prisni këtu ja erda. Vura lavatriqen, tani e kamë në tharje, do dhe 20 minuta
të dali, të mbaroj, mua po mbaron bateria e telefonit. Edhe po. Vajta vura lavatriqen, e vura në tharje, sistemova shtëpin të gjithën, sepse Krisi, dhe me thënë me Krisin, duhet ta sistemo shpin 10 milion herë në ditë, pavarësisht se nëna ka sistemuar gjithë ditën e shkreta, është edhe e smur, për sëri, me Krisin është e pamundur, ju që keni fëmi më kuptoni. Pra sistemova të gjithë shpin, lava, fshiva, që nesër e mëngjes kur të ngrihem të rrisi pa shoho, pra duket që unë kam marrë për flok. Tani mos i shkoni flokët e mia kështu se i kam kapur top. Edhe kam bërë punë, po i shikoni tani. Atëherë unë kam marrë produktet nga Olaplex, që janë këto. Kam marrë shampon, që është numri 4, kam marrë këtë conditioner, që është numri 5, pra zbutësin, kam marrë dhe këtë që është maskë, që këtë duhet ta bësh në fakt njërë në 2-3 herë në javë, po unë e kisha shumë të dëmtuar flokun dhe e kam përdorur edhe 3-4 herë në fakt në javë, kam 2 javë që po i përdor këto. Kam marrë edhe këtë vajnë që unë me këtë i bëj dhe më të lajmë, i bëj me këtë për para se ti shtri, ti faj, është kë. Kë besoj se do shkoj të asë kohë, sepse pak edhe dhe vëm punë, por që tani madhësinë ka shumë të vogël, pra size është shumë e vogël. Kjo është 30 ml vaj. Kjo që është maska është 100 ml. Shampo është 250, po ashtu dhe zbutësit 250. Por, a ja vlejnë apo jo? Si që kam thënë, dhe po a them për sëri, flokët e mija, që mbas lyerjes, tek se zeri u shkatruan, u janë një gjendje të tmerrshme, u banë një gjendje të tmerrshme. Edhe në fakt edhe kam qarë shumë, kam vojtur shumë e këto flokët, sepse nuk po i sillja dot në vete. Kur erdha këtu mora maska të ndryshme, çfarë nuk kam përdorur dhe asnjë efekt. Edhe në fakt kisha kohë që i shkoja review-te këtë Olaplex dhe më i kisha parë review shumë të mira dhe thash ok, do i provoj. Dhe në 2 javë që unë i kam përdorur, unë jam shumë super e kënaqur. Jam super e kënaqur, sepse vërtet më kanë ndihmuar shumë dhe po ma regulojnë flokun shumë. Dhe do vazhdoj t'i përdor akoma, sigurisht. Pra, unë a super sugjeroj nëse keni flok të dëmtuara që t'i merni, u a super sugjeroj. Sepse kur këto sollën në vete flokun tim që ishte skandal në gjendje katastrofike, çdo lloj flok tjetër mund ta sjellë në gjendje. Sinqerisht më pëlqen shumë. E janë në fakt pak të shtrenjta, sepse për masën që kanë, domethënë për sizing që kanë, janë shumë të shtrenjta, jo të shtrenjta për mendimin tim. Ishte 28 dollar vetëm një nga këto. Do të thënë 28 kjo, 28 kjo, 28 kjo, secila nga këto. Ishin të shtrenjta në fakt, por që kam 2 javë që po i përdor, nuk kanë mbaruar. Unë mendova që do të mbaroni që jam në park këto, po jo. Edhe kështu, jam shumë super e kënaqur. Do i riblej dhe do i riblej dhe do i riblej përsëri. Edhe pse janë të shtrenjta, jam shumë po shumë e kënaqur me efektin që më kanë dhënë, sepse më kanë rregulluar flokët shumë. Edhe kështu. Këtë doja të foja për flokët, u e sugjeroj t'i blini, unë nuk po më pagua njeri që ta them këta, por sinqerisht që flokët e mija ishë në gjendje shumë të tmerrshme, edhe këto në 2 javë unë po shikoj shumë, po shumë ndryshim në flokun ti. Imaginoni me 2 javë, nuk e di. Nëjse. E kështu. Tani të shkoj të maj lavatriqen, të palos robat, që kam më për të larë, edhe me shumë mundësi do shtrihem. Jo me shumë mundësi, po do shtrihem. Krisi s'ka fjetur akoma, sepse ka fjetur shumë vonë mbas ditës sot. Dhe ka fjetur 3 orë në drekë. Gjumin e drekë se ka për 3 orë, sepse të gjitha këto ditë që ishim së mu, nuk flinte fare, se kështë shumë kollë, nuk flinte ditën, nuk flinte natën, dhe me thënë kanë qënë ditë shumë të të mërshme për ne. Edhe sot ishte i qetë, ishte mi i qetë dhe ka fjetur në drekë. Edhe ndaj tani po refuzon të flerë dhe por i me nanë po luan. Por që sa po të mbaroj lavatriqën do e shtri dhe ata të ri këtu shtri në krevat. Kur ta zë... Edhe këshu tani të ngrihet shoqja juaj, motra juaj,
të shkoj të marr lavatricën dhe të palos rroba dhe të shtri kockat se vdiqa. Shiko, dolëm ne. Po e cmo vid, pse do të të marr babi? Sot thoshte që koha do ishte 30 ca grad, 37. Ok, është vapo jo 37. Ma di u shfallë emergjenci, po jemi në Boston. Qa do lojë kohë mund të plitet? Dollëm pak të nxjerim Krisin. Se si që thash ka gjithë po ditë që s'ka dal, s'te ka qënë smur. E të kështu. Koni është bërë gjithë kjo radhe këtu. Edhe në anën tjetër, se po çfarë ash nuk e kuptoj, do të ta shikojmë nga ana tjetër. Nuk e marr vesh se po çfarë është gjithë kjo radhë, por nejs. Kris. Ua, për akulloren që nga radha vaxhu. Që nga Hello Kitty. Ja, për çfarë ishte radha njerës. Shikojnë radhën? Fillon të atje rreth e rrotull kësaj dhe ishte për Hello Kitty. Më duket se ja futa kot se nuk bëjnë akullore, më duket se shesin gjëra për Hello Kitty. O, lopa! Jaj, në parku. Ne tani mbaruam kafën, pim kafën me ta mishë të akuam këtu. Dhe do lëzë sëllim Kristin këtu pak të të luaj. Por nuk duha tale shumë se janë apur ato breshkat me ujë aty dhe i do qullat. Ja aty ku po lozin fëmijët dhe ti që do qullat. Ja aty vajt. Shkoni sa bukur, është shumë ngrohtë. Parë si se është i vrentur, është shumë ngrohtë. Këte kemi të këshpjane. Knaqemi në verë. Këtë është sa bukur që është. Pjesa tjetër ande shumë bukur. Ikëm nga parku se kishte ujë dhe Krisi dështë të lagje shati me ato breshkat. Shikojni pak njerës radhën që bëhet aty. Këta njerës janë të çmendur vetëm për të blerë çanta, bluza, gjëra me Hello Kitty. Shikojni që bëhet aty. Më thoni mua ju në komenti janë çmendur apo s'janë çmendur. Një çfarë bën Krisin pas rrosave. Ai të ka të tjera këte, ja, ja, Kris. Ja, kush e madhja? Shpejt! Do të sulet ajo? Do i kape se do t'i sulet. Do t'i sulet, po kape. Kape se do t'i sulet. O, va, gjithë kreat javër? Po i bëj. Po kape se të sulen ato. Pa e mu se gaga do ikë në lumi. Ja ka të vogla atje. Jo, të vogla të sulet e madhe. I kape, shpejt. Po mos të kapa jo të. Va, gjurja afër vardu se do të sulen. Sa frika mu. Krisi ngordh për këto rosat. Sorry. Oh, I remember those days. Do ta pu thot. Do Ja dhe këta këtu kapim pesh. Kristi ngordh di mbas ro. O bo. Ku do vëmë tani? Ku do vëmë mami? Hajde shpejt. Ne do vëmë të qethemi se shiko si kemi bar kokën. Bo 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 sa keq flokët. Kristi është before here. Dhe për 2 minuta dua të tregoj after nëse më rritë berberi sigurisht. Ok, kam veshur ato papuqet se nuk dua të më bëj me çime atletet. Edhe kam veshur më rroba shtëpill. Merre makinën qoftë për ta. E kam veshur më rroba shtëpill se do s'dua të më bëj. Ha, s'dua të më bëj me çime rrobat e mira.
Haide. Haide këtu o çun. Haide, ku e ke makinën? Gjej makinën tanë dhe shpejt. Haide. Gjej. Haide këtu. E miri ka unë vetëm. Bye, Chrissy. Bye, zemër. Haide. Po, haide pra luaj pastaj. Chris. Sa ku e bukur që është shiko. Shkone. Haide, Chris. Te lutem, haide. Me kë po flasë shqipun, qarë gjuhe po të flasë? Krisi ngorth për gura, ngorth. Po më pëse bërë shpis, shiko si e bërë dorën tani. Qarë do t'i bërë asaj dorës? Hë? Kris. Jo këtu, këtu, mami. Këtu, je ja. Shiko sa i bukur, ba. Dali me mami. A, kleu këtu të shkoj sa i bukur, ba. Sa i bukur, gëtë djali tim. Shpejt i kim të lajmi në shpit, tani, hajde. Hajde. Hajde të kem të lajmi, shpejt. Hajde. Mirë mëngjes nga dita tjetër. Unë po ikje në punë tani, por doja që të bëja filmin e videos, sepse nuk kam patur kohë dje. Edhe tash tani me që po ikje dhe jam rrugës, po bidem dhe në videos. Dua t'ju falenderoj të gjithve që keni parë këtë video deri këtu, nëse keni arritur deri këtu, por dhe unë që s'keni arritur deri këtu. Faleminderit që keni klikuar videon time. Mos harroni, ju lutem të bëni një subscribe, se po bëhet kjo si thirrje elektorale, por të më bëni një subscribe që të arrijmë sa më shpejt 1k. Pra, ne si gjithmonë do shihemi tek video e radhës. Bye bye.